Ishte experiencë më parë me fëmijët me aftësi ndryshe. Dhe nuk është se kisha punuar më parë me ata. Në fillim kisha pak frikë dhe ndrojtje për shkak se nuk dija se si të sillesha me ta. Por më vonë kjo frikë ndryshoi. Ata më falën shumë dashuri, mësuesit i shumë mirë dhe shumë mirë kuptues. Puna me ta më ka falur shumë gjëra, por më shumë kanë dhënë ata mua se unë atyre, për shkak se kam mësuar shumë. Dhe besoj se këta fëmijë kanë bërë një version më mirë i vetes time, pasi e shoh botën më ndryshe tani që kam punuar me ata. Ti ke punuar për rreth 10 ditë me fëmijët, ke pasur edhe ndihmën e psikologës apo një stafi tjetër që ju ka ndihmuar me punën? Mësueset. Kanë qenë mësueset, të cilët kanë qenë të shkollës, të pranishëm.